zgjidh një banor me cilin do të rrish kapur për dore për një orë. Zgjidh një banor me të cilin do të rrish kapur për dore një orë. Ok, ja! Atëherë, janë 10 dënime. Po. Qose ne i bëjmë gjitha dënimet, po, kemi rritje të çmimit mall. Oh. Tani, mumra, zgjidh një banor me cilin do të rrish kapur për dore një orë. Rrim aty te kafi, aty ku ulna. Zgjedhi Kjarën, vllai mall. Na trego kur të bluahet një orë. Na, pa ma vend orën në kanë. Për transparencë. A sa dhime është kja rri kapën për dorët. A e thret zani, Kjara në lomë dërfimit, dhe duhet me ecë me mu. Po ku e dim në kur bëhet ora? Po e sigur që të thret para se mu bëhe ora, rri e qitë. Qa është? Jeni arbitra jo, e shë vetë vaj malë burë, se të zdoj pa disim një tjetër, njo. Ka preguletën dhe banane. Bravo. Po, e di, e ka një ka një fila, unë tani. Prejt. Nga e të kuar, o një jetë. Sa e vështirë këtë dënim, tërtur. Në shumë e vështirë. Dënim edhe atje brënda, idu nga... Idu në pishinë, pa të i kam kam gjurë në bërnash. Idu në pishinë, po? Ishte... Mua më filloj shpina. Po e diu? Nësë nuk duhet bëj për kudja është. Rritje i qmimit malë, ata në qef të i bëllet dënimet, rritje i qmimit malë 70 euro. Ok. Shkon 70.000. Hmm? Shkon 70.000 qmimi. E din vlaj malë ku shë preka, kupton? E shë fejl e thët e jemri, nuk ashtë të thanë me pa ditë njëri tjetërin ne. Ska lidhë. Pa dhe të tashë në fëndrim.